Diskutuar Alma Laman, ish ambasadore e Kosovës në Itali gjithashtu edhe ish deputete e Republikës e Kosovës. Zona Laman, falemderit shumë mërkonë. Falemderit për tesën. Enderuar, u uh, pa uh, në deklarimet e Gërvalës dhe Zodja Sanit, se u dakorduan që të ketë një lojë uh, koordinimi, asaj përket të uh, veprimit në politike në jashtme. Sa është realiste kjo marë parasysh raportet që ka Kurti dhe Rama, sidomos në ato që në me integrimin e Europian. Po besoj që vetë vizita e Ministrit e jashtëm të Shqipërisë, i cili para pak kohësh ka marrë këtë detyrë, i shërben që tensionimit të këtyre raporteve, të cilat për fatë keqë nuk i kanë shërbyer interesave të Kosovës, sidomos, sepse Kosova është ajo që ka më shumë nevoj për mbështetje në arenën ndërgumtare. Dhe Shqipëria gjithmonë do të duhe dhe është krah i Kosovës. Uroj që kjo vizit pra të shëbej për të shkrirë këto akuit mos, mos marveshjet dhe Prishtina ta ketë kuptuar që Shqipërin e ka aleat dhe duhet të koordinoj politikën e sajtë e jashtë me jo vetë me fjalë, por edhe me vepra, dhe me thënë me Shqipërin. Realisht, prej shumë në vazhdimësi e jo politika që e koordinuar, Shqipëria gjithmonë ka qenë në kratë të Kosovës, por vitet e fundit, si kur pësoj këto loj plasaritjesh nga deklaratat publike dhe të papërgjejshme do të toja unë të sidomos të, të zyrtarëve të Kosovës. Po mendoj më shumë për fajtë të zyrtarëve të Kosovës, sa që mendoj edhe stili i Kriministri Qiptarë, jo konvencional që her pas herë duke si kur merë përsi për të flasë për Kosovë, nuk është se i të shumë këtyre raporteve, mendoj që ka pasu një protagonizm të tepruar, të, të të dyve, por mendoj që antagonizmi mëj madhë i takon Kriministrit Kosovës, jo vetëm me, me Shqiprin, por edhe me partner, vendet të tjera partnerë, duke përshirë edhe shtetë të bashkurat Amerikës, kështu që uroj që kjo periud të ketë marë fond edhe të filloj me të vërtet bashkunimi në të gjitha nivellet e diplomacis, pra jo vetëm në nivell ministrash apo kure ministrash, por në gjitha në nivellin e misioneve diplomatike, sëpse uh, një fjal e Shqipëris në ato vende ku Kosova nuk është prezente, është tjerë zakonishtë rëndësishme. Dhe sa është e mundshme në këtë momentum politikë, Zonë Lama marë parasysh që shpesher uh, rukëtimi Kosovës uh, në integrimit e Europianet determinohet nga pozicion i saj në dialog. E dhe këtu duke së është qarja më madhe në nërmet Kurtit dhe Ramës. Pra, Rama është Kurtin si fajtor, se përket njërës e si pomenajon raportet me në dërkomtar, i Kurti e shë ramën si një lider jo bashkëpunues ose jo të përshqaqëm në raport me interesat e Kosovës. Mendoj që pak rëndësi ka se si silët rama në raport me partnerët, kur është fjalla se si silët Kurti vetë me partnerët, mm -hmm. Kosova e ka leadershipin e saj, është shtetë, dhe por shpesherë kemi parë që nuk është silët si shtetë serios, Uh, sepse ka thujer besimin dhe besu me, me me shtetet partnere. Uh, du të kemi parasysh që pa më bështetje tyre, Kosova nuk mund të hec as një hap për para, as një dialog, as në integrim e Evropiane, as në qërshtje e njohjeve, as në qërshtje të siguris. Më thënë, mi gjitha të eksiguria të cilën e garantojnë vendet partnere. Kështu që prandaj po them që diplomacia uh, është tjesh zakonisht të rëndësishme me të gjitha vendet, kurse me raporti Shqipëri-Kosovë duhet shkoj për të është Uh, duhet i përbashkoj interesi komtar, duhet lihen anash uh, ambicjet dhe egot personale për uh, për të dominuar skenën politikët të shqiptarve, sepse në fund fare, do thënë, kjo nuk do të ketë fare rëndësi se kush do tjetë x apo y-siloni, në qëfar doloj procesit të arshëm, por është me rëndësi nësa ata shkaktojnë dëme, dhe dëmet mund tjenë të pari paruashme. Uh, janë të riparu, pari paruashme, uh, sidomos kur kemi të bëjmë në raport me palet e treta, me vendet e treta, sepse povull shqiptar është një pavarësisht se jeton në dy shtete dhe sigurisht që këto